Ministrat e tua Ram në burg të kanë rënë, se molla dhe dardha, Ram, mbas shpine kanë ngrënë. Ministrat e tua, Ram, në burg të kanë rënë, se molla dhe dardha, Ram, mbas shpine kanë ngrënë. Në pushtet u ngule, shqiptarve jua fute, jua ke rënë lagun për gushe, jua ke bërë jetën stresuse. Aty. Lekët e buxhetit, Ram, ju i keni grënë, Shqipërinë e gjorë, Ram, pas dore ke lënë. Lekët e buxhetit, Ram, ju i keni grënë, Shqipërinë e gjorë, Ram, pas dore ke lënë. Në pushtet u ngule, shqiptarve jua fute, jua ke mbledh lakun për gushe, jua ke bërë jetën stresuse. A, më të lumë të goja. E lëm, e lëm goja gjatë. E, vetëm një tuf me dele ju duhej aty para. Edhe ishit fiks. Edhe një bari që ja Po bënte. ne s'po këndonin Beke Bardhën bre. Po bre, kujt i këndonin bre? Seksualla me fyell, me gjëra, ishte shumë. Po di dhia që është agjia, Po, di ne dhia. vejmë art. Vetëm bariu mungonte që t'ja bënte. Arti bukur ishte, nuk e shava. Po pra, Ti ishte s'e shau. gjë pa na thënë, Çfarë do thoshe? Ndonjë ndonjë shpull nga kamera ta bëjë një kështu. A, ajo s'e ke. Ha, Ne po ne u kënaqëm o çfarë? Po do rëndësi ka të kënaqet publiku, më për ty s'më intereson fare. Kupton? o? Nëse. Mirë, Po, bushuri, lidhëm, faleminderit. jo. Ju Këto ve jemi, bani kaq po them. festa, A, filloi ti tani, ku ban s'po protesta. Oh. Kuro. Çi ishte këto? Po, ti ku- nuk që ka marrë ato E karrige vjen me ti ku që vonesë. shulluar Se protestë është ajo? Po si mbas atij? Po ajo është të marrë edhe një palë domino dhe t'ja shtroj atje. A, e, mos a, jo, Po, është çfarë të bërë? përpjekjet e njerëzve A? tani. Po pra, tash. Po, pse Mirë, mirë, a mos merremi me politikë, shikojmë sa reklama nëse. Po tamam Pa, edhe. Erdhi momenti. Ne gjas me u lidhën për mirë me këto, na e gjithë prej hunësh. mos merremi me politikë. Publicitet.